po ishin ndryshimet e statutit të PVD-s në këtë seancë, që janë kryesisht orientuara në rritjen e numrit delegatëve në kuvendet e degëve, prej 70 në 100 prej Sheve Gujanos, me degja mbetet me 30. Mandej, kjo implikot edhe në numrin e përgjithshëm të antarëve të kuvendit përgjithshëm, që nga 150 deri tani do të ketë të armën 215 delegat. Kemi ndryshim në atë se kemi kufizu mandatin e udhëhecve, kryetarit dhe udhëhecve tjerë, degës edhe gjithë tjerë, në dy mandate. Do të të zgjidhet dhe ka mundësi një herë të rizgjidhet. Mandej është, do shta dhe më me rëndësi kjo që me statut e kemi regullu, që mos qëtë nesër vetëm imponim ligjor ajo e strukturës gjinore, ku për kandidat për këshiltare, për deputet, është me ligje imponume që një treta të jenë të gjinis ma pak të përfajsume konkretisht të femrave, ne tash me këtë statut e regullum që në gjitha strukturat udhëhecse që i ka Partia për Veprim Demokratik, në kryesit përgjeshme, në këshill qendror, në kuvend përgjeshme, në kuvend degës, në gjitha, një e treta të jenë femra, mas pak. Dhe e kemi bo një minimum edhe për pajisimin e rinis me 20%, por aty kemi mbet me pase me regulorit veçan, cilja është interval i moshës së njerit që trajtohet moshë rinore. Por, kryesisht, ne e shprem pak skepsën këtu se a mjafton kjo 20%, se kemi të interesum që sa ma shumë në strukturët e partijës të kyqet dhe të integrohen rinia prej 18 më te, për që kanë drejtë vote, dhe këte duhet një revolutive me pa në periodën vijuese. Kishte edhe propozime për ndryshime, edhe matutje, edhe ndryshime tjera, ndër tjera kishte edhe, ishte edhe propozimi për ate që me statutin e PVD-s të përdorët një praktik që është në shtate për në partijit evropiane, që kryetari edhe qikohet kush funksionet tjera të jenë të zgjedhura me principin një antar, një vot. Por, këtë dhe disa ndryshime tjera që u propozun, pregaditja profesionale, rinis, parashimit me statut, informime, shumë pika tjera, u la që pregaditit grupi punës, dhe për seancën arshëm të kuvendit, që do të matë me njerë mas gjedhjeve për këshili nacional, do përdo pas 26 tëtorit, aty do të shofim edhe cilat nga këto ndryshime do të marin shumicën e kuvendarve të PVD-s. Ne partëmë me pikën e parë, ku e shqyrtum situatën aktuale politike, me cilën njerë mas pari informum kuvendarët se do të kemi qëtunën ershme në Preshev, në orën 12, shpine kulturës, të bimin solem, spari për 24 vjetorin e themelimin partis, por që planifikohet tjetë edhe një impuls i rëndësishëm, edhe për zgjedhjet për Këshill Nacional, a në rrëdhë parë e tjetë një impuls edhe për antarësimin. Ne i kemi regjistrat e vjetra, por aty ka pësu ndryshime, ka fluktuime, dhe jemi të interesuar, dhe këte pa qëtër du të arrim, sa me këto ndryshime statutare të ashe kemi para pa, që kur të hymë në zgjedhjet e reja të partijës, të kemi listat e antarve për gjdo në ndekë. Dhe vetëm ata do të kemë mandej të drejt të marim pjesë në procesin zgjedhor brenda PVD-s. Po, deri atëherë, të ankone dhe e bisedu më njërë ma intenzive, jemi të interesuar, jemi të hapur, për gjithë ata që mendojnë se mund me organizim pavarur politikë shqiptarve në Luginë Preshevës me dhonë kontribut për të balafaqiu me sukses me këto sfida shumë të ronda që i kemi, jemi të hapur pra për gjithë.